Do të kalojmë në këto momente në Lezhë, edhe aty në këto momente ka rreshtje dëbore, është me mua në këto momente Gjergj Figuri. Gjergj, të përshëndes. E bukur Lezhë edhe me borë. Gjergj, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Përveç bukuris, të pakten ashtu si ne e shohim nga Leduolli, a ka problematika në këto momente, Gjergj? Së pari përshëndetje, për shkak se nuk ju dëgjova në hyrje, duhet të them se dëbora në Lezhë është diçka e rrallë dhe sigurisht në momentet e para shfrytëzohet si një diçka e bukur, por me kalimin e kohëve dhe duke patur parasysh se qarku i Lezhës ka edhe zona malore, siç është Ungreja edhe Mirdita, atëherë gjërat i dhënë dhe vështirësohen. Për momentin që flasim ende nuk ka probleme në bllokime rrugësh apo në zona të izoluara, sepse trashëtia e borës nuk ka qenë malle për të krijuar një problematik të tillë, por ajo vazhdon të bjerë dhe sigurisht që në orët e vazhdim, nëse do të vijoj të ketë rreshtet të dëborës, atëherë zonat të thella të Mirditës si Kormeshi, Oroshi, Fani, sigurisht që do të kenë vështirësi në lëvizje, në çarkullim, sepse janë zona malore ku prezenca e dëborës është gjithnjë në rritje. Po kështu edhe në Ungreji, sepse është një zonë malore në bashkinë e Lezhës që ka probleme me dëborën, sa herë që bie ndaj dhe sigurisht nuk mund të shmanget edhe në këto momente. Është bërë e ditur se emergjenta civile tashmë janë në monitorim, kryesisht të akseve rrugore, që përshkojnë bashkinë e Lezhës, por edhe bashkinë e Mirditës, dy zonat problematike, ndërko njësi autostradave në Milot tashmë është përqendruar në hyrje të Rubikot, aty ku këshillon drejtuesit e mjeteve që të bëjnë kujdes, sepse duhet lëvizet me goma dimërore dhe me zinxhir, kryesisht pas Fanit dhe në vazhdim drejt Kalimaçit, sepse këtu ka prezencë më të madhe të dëborës dhe sigurisht duhet patur më shumë kujdes. Por pastruset na është bërë ditur që janë vënë në lëvizje, ndërkohë është hedhur edhe skrip në rrugën e kombit në mënyrë që ajo të jetë e kalueshme të mos ketë probleme. Gjithsesi është shumë herë, sepse dëbora ka paraditën e sotme që ka nisur në Lezhë. Mirë, ishim me Gjergj Figurin nga Lezhë, e rrallë në Lezhë rënja e dëborës, megjithatë deri në këto momente fatmirësisht nuk raportohet për probleme. Emergjenca civile sipas Gjergj Figurit janë në monitorime si për të situatës, kryesisht për akset kryesore rrugore.